Zonja dhe zotrimi mbrëma, mirë se erdhët në oktapodin tuaj. Filloi edhe shiu i dimrit. Bashkë me të po vinë edhe përmbytjet. Edhe se tiranëson, i plasin ujrat në këto ditë. Por njerëz, mësoni edhe notin për siguri, nuk i dihet. Ky dimër mendohet të jetë me shumë shi. Ekonomi që endet me pa dëshirë krizave, me dëshirë për të dalë, por me pa mundësi rrotull, organizma që ofrojnë ndihmë, edhe pse ndihma ka kushtet e veta, sa ndikon Fondi Monetar Ndërkombëtar në rikthimin e tij në Shqipëri, cili është dallimi mes një kërkese dhe një imponimi, është FMN për qeverinë e vetmja shpresë, po taksat na rriten pikërisht prej kësaj, po bankat si po sillen me shqiptarët, e kanë shtuar ato oreksin, apo thjesht ndihmojnë momentin e krizës, janë ato zemërgjera me kolaterin, apo mezi presin të na përlajnë shtëpit. Roli i FMN-s dhe bankave, ose kur shqiptarët ja ka dorë paraja. Sa e kontrollojnë bankat jetën tonë? Kjo është tema që do diskutojnë në oktapodin e sotëm. Ju e dini që keni bërë gjatë ditës natën, do i kaloni këtu me mua. Shqiptarët ka një marrëdhënie të çuditshme me bankun, duke sigurisht një institucion i cili gjithmonë u ahedh njerëzve të thjeshtë, por në fakt është një perceptim që mund të jetë i gabuar, mund të jetë i saktë, dhe tjera do i diskutojmë sot. Gjithashtu do diskutojmë dhe mbi rolin e FMN-s, presioni që ja ka ushtruar mbi qeverinë shqiptare, a është për miratimi buxhetit indikuar nga FMN-ja, dhe a ka të bëjë lëvrimi i kredisë që fillon në janar me këtë buxhet, këto dhe tjera në panelin e sotëm me personazhe që do ndiqni skeda tani. Zana Guxholli, eksperte e ekonomisë, drejtore e Departamentit të Energjisë dhe Burimeve Natyrore në PD. Ervin Bushati, deputet në Parlamentin e Shqipërisë dhe sekretari i ekonomisë në Partinë Socialiste. Zef Preçi, doktor i shkencave ekonomike, drejtues i Qendrës Shqiptare për Kërkime Ekonomike. Gjergj Rebara, aktualisht punon në organizatën mediatike Burn Albania. Olti Rumbullaku, pedagog në Fakultetin e Ekonomisë, Universiteti i Tiranës. Fillojmë me ty, Ervin. Mbaruan skedat. Të më dhenë, nuk ishte jotja fotoja më e bukur, më vjen keq për këtë fakt, po është rritja e taksave kusht i vënë nga FMN-ja, apo është vizë detyruar i qeverisë? Do më dhenë, duam të kuptojmë, a ka një autoritet suprem që neve një loj puparo, do ishte paralelizme me filmin Oktapodi, që i thotë qeverisë qiptare bëjë këshu, sepse ke këto dhe marrësh kredin? Në demokraci komandon vota, në kapitalizm është tregu. Kështu që nuk mendoj se për te sovranitetit një vëndi ka diçka që vendos për politikat ekonomike apo për kushtet e si zhvillohet një shoqëri nga ana ekonomike. Gjithçka është lidhur me tregun dhe me mënyrën se si njerëzit delegojnë autoritetin e tyre tek një qeveri për të marrë me paratë e tyre, me jetën e tyre, me shërbimet që marrin, me madhrat që blejnë. Dhe kjo vendoset nëpërmjet delegimit autoritetit nga qytetarët dhe rregullave tregut në kapitalizëm që jemi. Demokracia nuk është sistemi më i mirë që ne kemi, por është i vetmi funksional, ka thënë Churchilli. Edhe kapitalizmi mund mos jetë më i miri, por është i vetmi funksional që është provuar gjatë njerëzimit. Them dhe diçka tjetër, me që do flasim për bankat, mos merret si e keqja e madhe. Gjithashtu dhe paraja, për mendimin tim, është pika më e madhe e njerëzimit, sepse është ai emërusi më i vogël për bashkët,
në botë kuptimin tim që lidhë interesat e njerëzve, mënyrën si jetojnë, dhe i kthen të gjitha në një vlerë të matshme. Dhe kuptohet dhe paraja pa bankat nuk do të funksionon dhe do të. Kështu që edhe kjo është një mënyrë që ne s'kemi gjetë një më të mirë dhe funksionale, pra dhe të vim kjo që mos të marim gjërat me... Dalim të pyetja ime, natyrshëm. Natyrshëm dhe që të pyetja. Nuk mendoj që na imponohet askush, ne na imponohet vetëm eksperienca, historia dhe gabimet që kemi bërë në të kaluarën. Ose dhe ato të mirat që kemi bërë në të kaluarën. Në me thënë, një eksperiencë kolektive, një memorie kolektive, është shoqërisë shqiptare nga 90-a e këtej, po që kuptohet ka të mbartura në psikologi, edhe formimin e periudës diktaturës, gjithashtu edhe gabimet ose të mirat që janë bërë në këto vite. Kështu që ajo që ndodh është natyrshëm rritja e një kombi, e një shteti, e një shoqërie, siç do ndodhë në çdo vend tjetër. Kështu që ajo që ndodh sot shumë herë është pagesa e asaj që nuk është bërë në të kaluarën, është investim për të ardhmen dhe këtu në mes pastaj është diçka që vendoset sot për në varësi të asaj që ka ndodhur dhe asaj çfarë do të kemi si shoqëri në të ardhmen. Dhe nuk mendoj që ne na është imponuar njerëj. Dhe në qofë se keni fjallën për FMN-ën, do desha të kishe qikë më kotë flisja që ta shpjegojmë ta mamë se si ka ardhur, qarë është edhe qëfar do të thotë për ne. Jo, qëfar është FMN-ëja, do shpjegojmë shumë shkurt. Tani, i pyte ishte drejtë për drejtë, rritja e taksave, veçanërisë asajt e energjisë, është kushti FMN-ës, apo thash është... Jo, së mund tjetë asin herë. Sepse, do ta shpjegoj, FMN-ëja, pra ne duhet të flasim pak se qa është FMN-ëja, po do t'i rikthejemi prapë, të takton këtë parametrat kryesor në... Shiko, nuk pretendon njëri që FMN-a thot bëni këshu dhe pik. Ata thonë, në fund farë... Edhe në duan ne pa bëni këshu. Në rrath të parë isha ne që i kërkuam... Format e imponimit janë nga më të ndryshme. Tishin prezent, Shqipëri. Kjo është shumë e rëndësishme. I kërkuam ne atyre tishin prezent, përse ishte koha që ata tishin prezent. Dhe dyta, ata thonë, në qofë se juve, si një familje, ju dalin logaritë në fund vitit, në regull, në qofë se si ju dalin, atëre duhet balanconi logaritë. Kaq, qa shpenzoni dhe me qa keni. Pastaj se si i gjeni format... Dakord. Zemë gjove? Kjo është... Ta këthin debat, mund të ndryni... Po, jo, në këtë pik jam në linjë me Zotin Bushati. FMN-ja është një institucion ndërkombëtar, që në rolin e saj ka qënë gjithmonë furnizuse me para, pra financuse e bugjeteve publike, dhe ruajtja e ekuilibrave të ekonomisë. Dhe, si që tha dhe Zotin Bushati, FMN-ja nuk të imponon mënyrën si menagjon të qeveristi. Po i referojmë përsëri qëfar tha Zoti Bushati, që po, në demokraci, një qeveri merë votat e shumicës për të drejtuar vëndin, për të menaxhuar në mënyrën e saj. Dhe e zgjedha jo se si do të drejtoj, me taksat ulta, me taksat larta, me borç të lartë, me borç të ullët, ku do të gjej, ku e ka mekanizmin, si do të furnizoj rritjen ekonomike. Kjo qeverisje zgjodhi që menaxhimin, drejtimin e ekonomisë, ta bënte në përmjet rritjes së borgjit dhe duke qënë se borgji rritej, burimet financiare, pra që ta financon të këtë borgj dhe që të mban të ekonomin në këmë, i gjeti tek huaja. Nuk është kollajt dalësht marrë në shuanë të tregë, prandaj fondi monetarë në këtë moment u bëj domozdoshëm dhe u thërit nga qeveria për bashkëpunim. Ndërko, kur mardhënja me fondin monetarë, një mardhënje shumë e vyër dhe që ka ndimuar ekonomin shqiptare të zhvillohet, ka hecur në mënyrë të natyrshme deri në 2009-ën që me prezencë FMN-je, sepse të tila ishin parametrat e ekonomisë shqiptare. Kur ekonomia shqiptare mbriti në stadin që edhe mund të shkëpute nga FMN-ja, si fëmija kur edhe hapat e para që nuk e do më dorën e prindit, atere u bë shkëputja dhe ne vazhduam bashkëpunimin në qeverisjen e më parshme me si mbas artikullit 4. Dhe pse u bë kjo? Kjo u bë sepse ne kishëm një model ekonomik i cili bazohi mbi taksat të ulta, mbi rritje punësimi, mbi ullje pagash dhe mbi vitalizim dhe forcim të sektorit privat. Dhe në këto kushte, roli më i madhë si burim parash për ekonomin, u konsiderua dhe u mundua dhe arritëm të promovojmë sektorin privat. Në qovë se do të shkosht të këvarianti që po marë para borç dhe oksigenin ekonomisë po ja japë në këtë mënyrë, dhe pastaj për të mbajtur, për të shërbyer këtë borç dhe për të alarë këtë borç, kuptohet që të duhet ekuilibra dhe të duhet një burimi madhë. Nuk është kolla e që kështë gjeshtë marrësh para me interes lartë në tregun ndërkombëtar, kështu që në këtë moment fondi monetar ndërhyn. Dhe në basi bën marveshin me qeverin dhe u bën marveshja i ka ardhë me prezencë të përhershme, nuk është puna e drejt e pa drejt, është që është i zgjedhjet modelit. Këtë zgjodhi kjo qeverisje.
Po me që duket, ka filluar të na dëmtoj. Pse? Sepse shohim rritje të çmimeve, shohim paga të ngrira, që do me thënë paga reale me ullët, sepse çka fusim në xhep është më pak, se nuk e rregullojmë me inflacion, dhe nga ana tjetër nuk bëjmë rritjen e përhershme, nuk ka më pagë të 13, çmimet e disa produkteve bazë... Është harruar fare paga e 13? Çmimet e... ose çfarë je pe... 2007. Disa, unë po ju referohem premtimeve, ullje çmimit të energjisë, që jo vetëm që s'po bëhet ullje, por po bëhet ngritje e maskuar me emrin fash, falje e borxheve apo kamat, e faturave të papaguar apo e kamat vonesave që nuk arriti të bëj, çmimi i karburanteve, i naftës që në tregun botror ka rënë me rreth 40%, këtu nuk përkthehet me ullje fare, pse? Sepse janë rritjet e pagesave, pra rritjet e taksave të cilat reflektohen dhe nuk e kthejnë tek konsumatori dhe këtë ullje çmimi. Papunësia të gjithë e shohim se si është dhe ishte 22, ishte protesta qytetare e 22 nëndorit që tregoi reagimin e shqiptarëve. Dakor, domethënë të dalim nga pjesa politike. Nuk e imponon FMN-ja. FMN-ja mbasi bën marrëveshjen dhe fillon punon në marrëveshje me FMN-n se ajo t'i jep parat, ajo kontrollon se si realizon ti, ku t'ka vënë stekën FMN-ja. Dhe në fund fundit qëllimi i FMN-s është mbajë ekuilibra dhe të garantohet që do marrë parat mbrapsht. Se më rriten taksat, se më ulen, se rritet papunësia, se ulet, këtë nuk do t'ia di fare detyrë qeverisë që merr borxhin. Gjergj, ti në komunikimin më i thjeshtë dhe si the një interlokutor ndërmjet ekonomistëve dhe ne njerëzve të cilët ekonominë e njohim më thjesht. Ka një marrëveshje me të lutem, troç, shpjegoj, kjo FMN-ja është një gjë e keqe për shqiptarët, marrëveshja me FMN-n është një gjë e dhimbshme por e drejtë apo është një gjë e mirë? Shqipëria ka një marrëveshje me FMN-n, do të thotë marrë dhe jap. Po. FMN-ja premton 330 milion euro, plus kredite të Bankës Botërore. Shqipëria merr përsipër që të reduktojë borxhin publik në 5 vite të ardhme. Reduktimi i borxhit publik do bëhet ose me rritje taksash ose me ulje shpenzimesh. Kjo është marrëveshje. Qeveria shqiptare ka drejtë në çdo kohë që ta ndërpresë marrëveshjen. Dhe FMN-ja ka drejtë në çdo kohë që sa herë që qeveria shqiptare nuk e respekton marrëveshjen, ndërpret rimbursimin e fondeve, disbursimin e fondeve. Kjo që është marrëveshje. Është ndërvarësi, është nga dyja palët. Domethënë, të gjitha këto janë si pasojë e kërkesave të FMN-s, gjithë vendimet e qeverisë që qoftë edhe ndoshta e vlen ta shohim këtë vështirësi pak ndryshe. Pse i duhet FMN-ja një vendi dhe cila kategori vendesh u duhet FMN-ja? Po. FMN-ja duhet vendeve anëtare. Dhe brenda vendeve anëtare, vendeve që kanë institucione dobta, që kanë performancë mirë fiskale e tjerë. Dhe kjo është arsyeja pse këto vende ditohen FMN-s dhe ne marrim marrëveshje specifike siç është rasti i vendit tonë. Në vlerësimin tim, FMN-ja është dashur dhe i duhet Shqipërisë për të ndërtuar ura me të dy qeverisjeve, pra për të mos filluar gjithçka nga zero, se ndryshon maxhoranca. I duhet për të ndërtuar skenare zhvillimore makroekonomike që marrin konsiderat përvojën shumë vjeçare, 50-60 vjeçare që ka FMN-ja në vendet e varfra. Gjithashtu i duhet mbi të gjitha për të rritur besueshmërinë e vendit sa takon investimeve private, pa folur për përfitimet në fonde nga vetë burimet e FMN-s për shkak të vendit të qenies vendantar. Kështu që për këto tri arsye është dashur dhe i duhet FMN-ja. Ndërkohë, qeveria shqiptare është përgjegjëse përballë qytetarëve që kanë votuar, jo në konceptin thjesht sovranist, por në konceptin e përgjegjësisë publike që ka marrë përmes premtimeve elektorale. Ndërkohë, qytetet e FMN-s janë generike. Për shembull, duhet shëndoshur situata në sektorin energjetik. Prej këtij momenti qeveria ka dy opsione. Një, të mbledh paratë që nuk janë paguar dhe që nuk paguhen, pra të reduktoj informalitetin apo evazionin. Që po tenton ta bëj. E dyta ka të rrisë çmimin. Dhe këshilla e FMN-s është që duhet shëndoshur sepse kjo gëlltit shumë të caktuara të rëndësishme të buxhetit që më përdoreshin për destinacione të tjera. Se po bëhen të dyja këto? Tani pse po bëhen është çështje tjetër. Atë di qeveria. Në parim këshillat janë generike. Ndërkohë, për shkak se ka përvojë në shumë vjeçare në vendet e varfra, FMN-ja ofron skenare të ndryshme, të cilat, domethënë qeveria bën zgjedhjen e duhur si një menyu që ofrohet një restorant shtet dhe ti bën zgjedhjen e duhur. Kështu që është përgjegjësia e qeverisë për zgjedhjen që bën, mënyrën që ofron FMN-ja. FMN-ja nuk ka alternativa majtas djathtas, është në konceptin ku ka qenë suksesshme një rrugë mundohet ta promovojë diku tjetër dhe është krejt pragmatike në zgjedhjen e saj. Doja të thoja vetëm një frazë, më falë se të ndryre, po shumë shkurt, që në përgjithësi
po t'ju referohemi eksperiencave botërore, FMN-ja gjithmonë ndërhyrjet e saj zakonisht nuk është afatgjatë, sepse dhe uhat po t'i vëmë re nuk i ka shumë afatgjata. Dhe në përgjithësi mban ekuilibra makro dhe shef afat shkurtër. Ndërsa nëse duhet folur për zhvillim afatgjatë, për rritje ekonomike, për frymarrje të ekonomisë, duhet vënë ekuilibri midis prezencës ose jo të FMN-s në një vend. Prandaj zgjedhjet janë të ndryshme. Për mendimin tim, FMN nuk do ta shohim asnjëherë si bank. FMN nuk është një bank që ekspozohet shumë në një shtet. Edhe në rastin e Shqipërisë, FMN po jep një kredi që nuk mund të shkojë më shumë se 5 apo 6% të gjithë borxhit që kemi ne. Pra nuk është FMN financuesi kryesor. FMN është institucioni që synon që shtetin ta çojë gradualisht drejt stabilitetit. Stabilitetit buxhetor, stabilitetit ekonomik në tërsi dhe ne e dim shumë mirë që jemi vetëm i vend Ballkan që kemi problem strukturor tek energjia. Nuk ka asnjë vend Ballkan që të futet buxheti dhe vit pas viti të ndërhyjë me 10 apo me 100 milion dollar si mbështetje buxhetore. Nuk e kanë vende të tjera. Është një sistem i falimentuar, siç mund të falimentojë në Greqi një bank ose në një vend tjetër ka një problem tjetër strukturor, ne kemi energjinë. Shumë probleme ma strukturore. Atëherë nuk do shkojmë në mënyrë kronike, vit pas viti të harxojmë 100 milion apo 50 milion dhe të mos akurojmë. Dhe paratë e vetë FMN-s nuk kanë mundësi rikthimi në ato kushte. Kjo është një smundje kronike e Shqipërisë. Tani, pa diskutim, kjo është një kusht i rëndësishëm që buxheti të shkëputet nga energjia. Pra, ato para që mbledh shteti me shumë vështirësi në çdo biznes, në çdo mall që shitet të tjera, ti përdor për shpenzimet, për pensionet, për pagat, për investimet, jo për energjinë, se nuk ka sens. Tjetër, FMN-ja normalisht është problemi i stabilitetit që thamë. Ne jemi një vend, i vetmi prapë në Ballkan, që kemi të ardhurat timore shumë të ulta. Nëse FMN-ja në Serbi dha urdhër që të ulen shpenzimet, sepse të ardhurat i kanë nivel të mirë, por i kanë shpenzimet egzagjeruara, pra nuk i frenojnë do shpenzimet dhe dha urdhët, ulen 10% paga, ulen 10% pension. Ne nuk e kemi problemin të shpenzimet. Po mi, çfarë bën tani? Ne kemi problem që s'mbajmë dot lekë. Pse duhet një mekanizëm i huaj që ne të kuptojmë që sistemin e kemi? Sepse ne nuk e ne nuk administrojmë dot. Ne nuk e tha se bën FMN-ja një kolegu. Pyetja është e drejtë. FMN-ja duhet FMN-ja, neve me marr vesh duhet me mbledh faturat e drita. Kjo është pyetja. Dhe FMN-ja nuk bën asnjëherë këtë, nuk hyn në këto probleme. Si ti mbledhësh, sa do mbledhësh. FMN-ja të tregon. Atëherë, çfarë ta shpjegojmë se njerëzit do të tregojnë menaxhimin. Dakor, aty do të dalim tani. Njerëzit kupton, duhet të vi kjo një tufë njerëzish të cilët kanë lekët dhe thonë ne do japim një kredi, domethënë X sipas kushteve dhe ju do të bëni detyrat e shtëpisë. Kështu është pak a shumë. Por që të kemi të besueshëm përballë institucioneve financiare që ofrojnë kredi. Do të plotësojmë disa parametra. Detyrimisht do të jemi certifikuar disi tek. Këtë certifikim kur kemi ekonominë e dobët, funksionimin e dobët të sistemit fiskal të tjerë. E bën pikërisht FMN. E bën FMN. Rrit besueshmërinë e vendit. Vetëm është një gjë e çuditshme sepse qeveria deklaron sukseset e mëdha në mbledhje të ardhurash, qoftë doganore, qoftë nga taksat. Ndërkohë kur FMN-ja hezitoi largohet 2 muaj dhe pastaj kthehet. Në qoftë se kjo performancë do kishte qenë kaq flamboyante, kaq e mirë. Nuk u rregullu për 2 muaj dhe erdhën prapa ato. Po si ndihmë, u bë një vit e 4 muaj pushtet mos harro. Shikoj, 10 muaj u rritën taksat, u rritë edhe çmimi energjisë elektrike. Dhe megjithatë nuk u 53 milionë. Dhe nuk u arritën të ardhurat të rriteshin me të njëjtin ritëm që u rritën taksat, aksizat e çdo pagesë tjetër. Po, si s'ka të bëj? Se po largohemi komplet dhe nuk do na ndjekin kanë përshtypje. Njerëzit e duan debatin, po gjithsesi debati është tjetër gjë. Le ta shohim në debatin. Atëre, po që të vëmë ca fillojmë atë që ti the fillim, do të shpjegoj çfarë është FMN-ja. Bëjmë çik pak histori. Dakor. Ja, marrim ne që ne e njohim këtu, shumë që na ndjekin dhe kanë vënë re nuk e kuptojnë. Do i duket si një oktapod që i vendoset me që jemi dhe kjo oktapodi, një lloj formati ndërkombëtar që të kontrollon, që të vë kushte. Luftrat janë zakonisht ato që mbledhin eksperiencën dhe bën lëvizje radikale që të mos ketë më luftra të tjera, shtetet. Dhe mbas luftës dytë botërore, u pa që politika ndërkombëtare dhe tregu ndërkombëtar nuk funksionon mbas luftës parë botërore, do vendos që të krijoheshin ca institucione që të mos shkohej më në rënje tregjesh, inflacione, depresione të mëdha, siç ndodhi nga lufta parë botërore deri në luftën dytë botërore, që ndodhi prej kësaj dhe lufta dytë, për disa arsye. Dhe u vendos Banka Botërore FMN-ja marrveshja Bretton Woods që u përpoq dhe ja ka dalë mirë për stabilizuar tregun ndërkombëtare dhe të ndihmojë qeveritë që në radhë të parë të kenë stabilitet financiar, funksionon me njëra tjetrën dhe Banka Botërore të rrisë cilësinë e jetës së njerëzve që banojnë nëpër shtete. Iku kjo.
FMN-ja është institucioni më kredibël për financat ndërkombëtare dhe nuk ndërhyn vetëm ke vendet e varfra, po jep ekspertizë shumë të mirë në gjithë vendet e botës. Dhe në vendet pasura që kanë pasur probleme, ka shkuar në Greqi, ka shkuar në Itali, ka mund të shkojnë në Angli, mund të shkojnë në Francë dhe nuk imponohet asnjëherë. Se zoti presi e shkreagimin. Jo, me Greqina, jo. Mos e mersi shumë, mos e bosh. Problemi është në moment që temi vendet pasra, por që kanë pas probleme, vinë tek problemet, pikrisht, pra ne du të thëmë nëja. Pa më nëja shkon aty ku ka krizë. Më falë, do me thënë... Për këthimi. Dhe pra që ta të vim, do me thënë, qartë të bënë, dhe ka tre gjëra. E para tje parat, që për mua është pjesa më... Më rëndësishme. Jo, më pak rëndësishme. Dhe duhet jetë më pak rëndësishme dhe në fakt është ajo që është më problematike. Se ka brenda vetes të dëmin moral që quhet në ekonomi. Që ti duke e ditur që do të vi dikush dhe ke një rrjet fundore apo ke një litar të lidhur si nëse je akrobat, do hidhesh dhe do kesh problem se e di që ke këtë litar që është FMN-ja. Dhe kjo e dëmton politikën, sepse e di që gjithmonë sa herë t'ia fusi kot, domethënë, do të prishi fondet, në fund do vi FMN-ja do të shpëtojë. Radhë parë t'i jep fondet. Në radhë dytë t'jep ekspertizën dhe krijon kushtet e kredibilitetit, siç e tha dhe zotria, që ti nesër ti jesh një shtet, prezantohesh mirë në tregun ndërkombëtar dhe në botë, që ti thithësh investime, të marrësh UA, të kesh një ekonomi të saktë. Por e treta që është më e rëndësishme për mendimin tim, dhe është që i shërben Shqipërisë, është që vend disiplinë, disiplinon politikanët, që mos e kalojnë atë që quhet qeverisje, duke shpenzuar para dhe duke lënë tjetrit më vonë gropën e zezë dhe le të bëj çfarë dojë. I bën të përgjeshën politikanët në një marrëdhënie të ndërsjellët me njerëzit, me qytetarët, me elektoratin, ku ata ta kuptojnë që nuk mund të vazhdojmë kjo histori në Shqipëri, që kush merr për 8 vjet, futja me top se do vi tjetri. Kush ndeshmëria me qytetarët kur të gjithë po ankohen nga masat që po bën qeverisja aktuale. Të vim tash. Ka edhe dy mënyra se si mund të trajtohet politika ose qeverisja. Që merr një vend, bën çfarë duash dhe le tok djegur se do ta rregulloj ai tjetri. Kishim një qeveri që e mori me 50% borxhin kombëtar dhe çoi 70%. Në 70 të qoha t'ju. Do të mbarojnë pas të përgjynë si doni. Së është e vërtetë, burë se nuk është statistikë të pjesë. Këthejmë dhe akord edhe këthejmë. Do me thënë, kemi qeverisi që e la borxhet papaguara, po pra, kemi një që pastaj... Do me thënë, një qeveri populiste, le ta marim këshu, që i mendonë qytetarët e saj si fëmi, dhe jep sheqerka apo ilaçe dhe nuk merret asnjëherë me përshëndoshjen e shoqërisë dhe të ekonomisë, që nuk vendos rregull asnjëherë. Nuk është se e krijuam ne këtë mospagesën në sistemin energjetik, apo degradimin, apo shkatërrimin. Qeveria më parë mendonte që punë e madhe. Tani energjia ka qenë problem 24 vjet. Ka qenë pra dhe nuk është qeverisën e madh. Shumë mirë, po, dakord. Nuk është marrë asnjë qeveri pra tamam. Se mendon. Ersirën kush e hoqi? Po pra po, ju e hoqët. Thonë që elektrifikim ne bëri enveri. Zjarë prurë si Prometeo. Po, puna ishe më kejse ka në enveri. Prometeo është e Edisoni, e kuptuar. Ta shi, do me thëmë, a do merim me këtë problem, apo do vazhdojmë gjithmonë të mendojmë atë aksiomën e vjetër që kjo popull këshu e do festen, apo të nxera ka gjithë kapakun. Ne mendojmë që dhe roli një qeverie të vërtet, është që ti tregoj njerëzve që disa reforma janë dhimshme, po kur rritesh dhe nuk kemë ato lukset apo kohën për të humbur si fëmi, duhet gëlltisësh dhe një ilaç tjetër për të shëruar dhe për të vazhduar në rrugën e reformave. Kjo nuk vazhdon dhe më. Se me mjekësimin. Me 150 milion euro të humbura në vit, nuk ka sistem në botë, qeveri në botë, po çu FMN-ja këtu, këtë mund ta bënin vetë ne. Shëndoshjen e sistemit apo kam gabim ne edhe në faturave të energjisë. FMN-ja nuk ti bën reforma. Më fal, se po i bëj naive. FMN-ja nuk është se i diktoi gjitha këto. Se ju tash keni marrë sigurt gjitha diktohen nga FMN-ja. Është vullneti i qeverisë që ka vendosur dhe FMN-ja apo marrveshja me FMN-n prit. Asistent. Është një nga 5, 6, 7, 8 dimensionet me të cilat kjo qeveri po bën reformën. Por ti do të themi njerëz vetësh përveç asistimit se tua gjithmonë kanë asistuar. Dhe po thotë FMN-ja reforma në reforma do bëj se vën dyshim, po ne për këtë reforma po marrin 53 milion euro. Jo, s'tje për atë. S'është për pikrisht për reformat. 330 milion. 330 milion total. Po janar lëvrohet transhi, po një pjesë. Domethënë janë i dyti. Ju thaçi dhe mund të largohen nga afro. Ka qenë në natyrën e FMN-s që përdoren metodat si në gjithë botën, tash mos bëjmë sikur si kuptojmë, edhe kërbaçi edhe kulaçi apo edhe karrota edhe sheqeri apo gjitha këto gjitha bash. Po nuk është kjo e rëndësishme. E rëndësishme është që kemi një qeveri që ka vullnet për të zgjidhur disa probleme gangren që nuk janë adresuar asnjëherë nga qeveria më parshme. E ka marrë ashtu e ka lënë po ashtu. Nuk është adresu. Në 27 vjet nuk është adresu. Tash kemi kryeministë dhe një qeveri që qoftë edhe me kosto politike në elektorat dhe
me një reagim që kuptohet është i natyrshëm, se ka dhimbje popullata, unë e kuptoj shumë mirë këtë, gjithë e dim, le ta pranojmë këtë. Por ama nuk ka format tjetër, nuk ka rrugë tjetër, sepse sot, qofse do shkojmë si adult në Europë, dhe s'dojmë më si kalamajt na marrin për dore, duhet që këto dhimbje t'i heqim vetë, nuk mund të rritemi pa këto dhimbje. Dhe shumë reforma duhet, nuk ka qeveri që do të bëjë reforma kur kanë impact negativ në elektorat. Se s'ka si qeveri që s'do të zgjidhet nesër. E ka shumë të kollaj. Ka qeveri që s'ka mbaroj dhe pastaj tjetër. Thoni çdo gjë. Domethënë s'ka qeveri që shumë të kollaj do ishte për qeveri që të vazhdonte atë gërnetën apo muzikën e përhershme që hajt bëjmë sikur kërcejmë 4 vjet dhe pastaj në fund fare se paguan asnjë bandën apo muzikën. Kjo qeveri ka marrë përsipër që të marrë ca reforma, qoftë edhe me kosto elektorale. Gjë që s'është bërë në Shqipëri. Tash se si po bëhen mirë apo keq këto reforma, kjo pastaj han diskutim. Se kaluam nga burg në deadline. Sa burgun? Jo, jo, që zoti Rama, zoti Rama sot kaloi nga burg, tha ka një deadline, domethënë dolën kohë. Nëse sot do të thonë diçka tjetër. Nëse shtreqja e zakonshme apo se po afrohet. Jo, jo, kjo nuk ishte fare të re që ishte po e njëjta gjë. Ne prisnim një lloj të re që për të në një farë mënyrë për të ndihmuar familjet dhe njerëzit e tjerë. Ne kemi pa të re që në shkimin të re që sot më parë për pak në pjesën tentativeve. Po, unë do të thoshë diçka tjetër. Kur flasim për qeverinë, ka dy dimensione që mund të gjykohet. Një, në krahasim me qeverinë para arse, dy, në krahasim me programin e vet politikës qeverisë. Çfarë ka premtuar fushat? Cilat prioritete ka identifikuar dhe lufton për të zbatuar përmes materializimit që e bën në buxhetin e vitit përkatës. Nëse qeveria ka identifikuar arsimin dhe shëndetësinë, bi fjala, atëherë ne shohim se ç'pjesë të fondeve publike destinon çfarë politikash ndërton për të traktuar investimet private vendase të huaja me radhë, si këto sintetizohen në reduktimin e problemeve sociale që ka vendi. Papunësia, paaftësia konkurruese, e tjera si këto. Domethënë, matja bëhet me tregues konkret për tej të autologjisë, majtas djathtas e me radhë. Në fund të gjithë funksionojnë, çdo qeveri funksionon në bazë në sa që gjen nga qeveria paraardhëse, dhe nuk është që fillon historia me një qeveri të radhës. Si është raporti me qeverisën e paraardhëse? Hol. Në çfarë sensi? Domethënë, në këtë raport, e para një që na doli më mirë që ta largonin FMN-n, siç bëri zoti Berisha, lëvizje zuar ajo. Ja, nuk ka larguar ndonjëherë nga Shqipëria. Në pjesën komunikimit. Nuk ka pas në pjesën buxhetore. Në pjesën le të themi të stabilitetit financiar, në pjesën e pra sektorit bankar dhe në elementet e tjerë, ne këto 3 vjet, pra arse le të themi në shkuaj prapë marrveshja me FMN-n, na mungonte konsulenca, por edhe pjesëmarrja e FMN-s në shumë element që mund të konsiderohen të domosdoshëm. Pra mund të rimarr vetëm një element, vetëm 30 sekonda rastin e Bankës Shqipërisë, pra në Bankën Shqipërisë FMN-ja nuk kishte bërë vet atë kontrollin e jashtëm që mungonte që nga viti 2006. Pra një kontroll thjesht me 2-3 ekspertë për të parë se si funksionon procedura. Nuk e kishte bërë sepse ishte. Nuk ka bërë disa nga ato llojet e kontrollit. Pra kishte bërë 2002-shin, 2006-ën dhe e bëri tani 2014-ën. Pra kishte 8 vjet pa shkuar me misione të vogla në bankë. Po ta kishte FMN-ja me çe duan. Mund zbulohet. Mund zbulohet që procedurat janë të tjera. Tani, nga ana tjetër, te pjesa buxhetore, ne kemi, nuk do ta harrojmë. Po mund të gabojnë ata. Pasur një frenim shumë katastrofik të ardhmë publike për 4 vite rresht. Pra viti 2009, 2010 dhe pastaj të ardhurat qëndruan në nivelin 330, ekonomia rriti 3 4 2 1 0.4. Ekonomia rriti. Po them rritej në sensin që nuk ishte minus, po kishte rritje nominale dhe rritje të ullet reale, të ardhët që ndronin statike. Dhe në momentin që shpenzimet vazhdonin të rriteshin dhe të ardhët që ndronin statike, kuptohet u kryua një hendek shumë i madhë, i cili ishte edhe më i madhë për shkak të atyre që quen detyrimet papaguara dhe gjitha këto u akumuluan. Dhe në momentin që ti e një vënd që zbret në nivelin mund e quaj gati afrikan të tardhëve që është i treguës 23% e prodhimit brendshëm bruto, kemi zbrit madje ka pas shumë muaj gjatë 2013 që mund të kemi shku dhe nivellet 20%, vetëm bizneset që donin vetë të paguanin, kuptohet që qelësat ishin hedhur dhe shteti ishte tërsisht i pa menaxhuar. Nëse pa ishin hedhur çelët e bukur. Do të sqaroj diçka un mundësisht. Jo, ta mbaroj dhe un vet duke qenë dhe më shumë i fushë fiskale jam shumë
Zonja Guxholli, Zefi dhe pasaj. I fokusuar të këpjes edhe kuptohet gjithë në rrëja FMN-s dhe gjithë sugjerimet e saj janë kryesisht të këpjes, në mënyrë që ne të mos ngelemi në këtë edhe një debatak që kemi rreth 16 vjetë që qëndrojmë nivel 25-26% të ardhë, Serbia me gjithë se ka probleme, bledhë 20% të ardhë, ka të njëtë sistem fiskal si Shqipëria. Pra, në 100 lek ekonomi, Serbia mbledhë 20. Ne mbledhim 25-26. Prej 15 vjetësh, edhe ky është problem strukturor. Nuk e kemi problemi të shpenzimet, pra, se si shpëndahen, nuk mbledhim të ardhë. Del ideja që ne kemi strukturalisht problemin, do më dhe që qeveria e pa zonja... Ne nuk kemi shtetë. Jo, nuk kemi shtetë. Unë do t'i referohem. Në gjithë vëndë e Balkan, jemi vetëmi vënd, jam disa ndare që bënë OECD, jemi vetëmi vënd në Balkan dhe Kosova është futë e grupi mesëm, që jemi me të ardhë të ulta dhe me zbatim të ullët ligjit. Të dyja të ulta. Atëhere, krasohet. Nivel gati Afrikan. Për të ardhë, për të ardhë vëtjetë. Thotë zotria, po. Atëhere, nuk e di, ka vajtu në nivel Gjerman të ashtime këtë një vite e 4 muaj, të najtë. Në reformi Kosovë. Nivel e kasurave në raport me GDP në është për i njëjtë si shka qenë me qeverin para artës, me përjashtim të rritjes të taksave. Atëhere. Me përjashtim të rritjes të taksave të vitit 2014, i gjithë nivelli të ardhurve të qeverisë aktuale është i njëjtë me vitet e kaluara. Çdo qeverisje, më falni, mund t'i marrë minutat se... Po, më falni. Jo, si zakonisht kam lënë, kam hapur rrugë. Një qeverisje krahasohet me të shkuarën dhe me programin, me premtimet që ka dhënë. Kjo qeverisje, po ta marrësh me programin, me ato premtime me cilat mori votat, është në të kundërt. Gjithçka, çdo hap që ka ndërmarrë, çdo reform, është e kundërta. Premtoi ulje të çmimesh. Premtoi edhe konkretisht po i referohem energjisë, që është një nga pikat e vërtetë. Premtoi taksat. Të tëra këto me ratë, atëre, Olti që ka qënë gati në nivel afrikan dhe më beso nuk e tha pozitivisht. Në thënë ekonomia ka qënë thënë... Së mund të thuet... Bledhe të ardhurave. Bledhe të ardhurave. Vetëm për një gjë mund të bëjë krasimi me fizikun e afrikanve po të flisja, jo me mbledhje e të ardhurave. Me Bosnia nuk krasojnë fare, në Serbinë, Macedoninë edhe fare. Ka të drejtë për performancën e kësaj qeverisjeje në këto një vit e 4 muaj, po. Mund të jetë mbledhje afrikane, sepse rritën taksat në qiell. Unë se di sa i ka Afrika se gjuna, po e marrë të mirë qënë, po e marrë të mirë qënë. Atere, me këtë rritje drastike taksash, me këtë rritje akcizash, me këtë hapje vënde pune që deklaron qeveria, me fondin monetar që do t'i ndriçoj rrugën se deri tani nuk ka ditur si të heci, ku është e keqja që mblidhen qindra mira veta në 22 nëndorë dhe kërkojnë qëfar? Kërkojnë, jemi pa bukton, jemi pa pun, jemi pa drita. Nuk e larguan FMN-ën. Dakor, s'ka i kur. Ekonomia shqiptare ndryshoj. Kaq bashkëpunu, sa që shqeveria. FMN-ëja ka mënyrat të ndryshme lidhje dhe bashkëpunimi me qeverit. Dhe me ne, duke qënë se ekonomia arriti parametrat që nuk i dojë më prezenca dhe kontroli gjdo minut dhe gjdo ditit. Ekonomia... Ku është ai momenti që neve... është në ekuilibrat makro që ajo të ndimon, një minutë se e mbarova dhe shumë pakam dhe do të alë të shpjegoshtë. Pra, tregusit dhe plotësimi detyrave i objektivave që ne kishim në raportin me FMN-ën, ishin të tila që FMN-ëja tha, po të doni ju, ne e vazhdojmë kështu si e keni, po të mos e doni ju jeni kur fosh një nëshon. Bëhet një vjetë që ca, filon e cënë vetë. Dhe pse hecëm ne, pse e zodhëm ne këto dhe nuk e mbajtëm FMN-ën, në mënyrë që ne të kishim më shumë liri, në mënyrë që ekonomia të merte më shumë frymarje, dhe ne të kishim atë model... Dhe ne të kishim atë model... Borgjim... Bas 2009-ës, të jemi realistani. Dështoj këtë projekt bas 2009-ës? Jo, s'ka dështuar. Po atëre, pse... Ore, Shqipëria... Ne jemi në këtë... Sepse vala e krizës botërore, Shqipëria nuk ka qënë një planet tjetër jashtë jashtë toksor, ka qënë toksor dhe efektet e krizës bën që ajo performancë e mrekullueshme që ishte në deri para fillimit krizës dhe në vitet e para të marrimit krizës dhe referoj fondi monetar, po që se ne ishim në krizë dhe në shkarje këmbe, nuk do kishte ikur dhe nuk do në kishtë lëshuar. Po pikërisht sepse ne performuam dhe fondi monetar, letëzov lërsimi që botanit... Qeverisa ndëshkua nga krizat botërore?
që ranca tregusit, ne nuk mbajtëm ato rritje, rritje thaj, ishte rritje, jo nominale, jo denominale, ajo rritja ka një shifër, dhe rritja nuk vinte nga marja borxh nga fondi, apo nga qielli, ajo rritje vinte nga ajo performancë që kishte ekonomia shqiptare. Flasim gjithmonë krahasim me veten, sepse ekonomia shqiptare ka pasur një performancë në krahasim me vendet e tjera, të tillë që papunësinë mbajti pa ndryshuar. Mbajti rritje ekonomike kur vendet e tjera u tkurrën, ishin minus. Vazhdoi rritjen e pagave, indeksonte dhe rriste pagat, rriste pensionet. Dhe investoi në infrastruktur në mënyrë që të jepte kapilar për zhvillim të mëtejshëm ekonomik. Nga ana tjetër, nuk prishi ekuilibrat makro, sepse fondi monetar e ka ndihmuar, monitoruar dhe ka bashkëpunuar si mbas artikullit 4. Gënje zotë Rama po thot në ala një gropë madhe. Këthimi gropën varet sa e shef dhe sa e zmadhon zotë Rama, pagoj dhe 85.000 euro me Deloitte-in dhe jala po aqë në ato shifra që ja të reguam dhe ne, dhe ke Ministria e Vete Financave të pak të nderi në djetor të 2013-ës, ishte në shifrën kune e lanë, ishte në shifrën 62%. Ja ja pranojmë dhe ato faturat e papaguara. Shkoj dhe në 65% borxhi që i lanë. Kjo qeveri e qoj 72-64%. Në programin tu e kishit me lanë 50%. Në programin tu nga kapi kriza. Dhe ne në kriz nuk ka vëndë botë që nuk rriti botë. Nuk ka vëndë Nuk ka vënë në botë që në kohë krize të mos të rrisi borxhin. Se që të mbroj popullsin nga kjo rritje çmimi, nga bartëria dhe nga gjithçka. Por këtë qëllim ne rritim borxhin, po jo në 74%. E kemi lënë që të rritim, të bëjmë tranzicionin. Ta shohim një këndvështrim pak ndryshe. Po ka të bëjë rritim sa përqind? Ne e quam nga 60%, 60 kishim limitin, ne e quam 62%. Të zotit Preçit t'japim po. Do doja ta shpjegoj pak sa ndryshe. Koordinatori i energjisë? Ne mund të themi që Shqipëria nuk ka marrëdhënie FMN në qoftë se del nga marrëveshja me FMN. Do të thonë del nga antarësia në fond, ne kemi qenë dhe mbetim në antar të fondit. Një. E dyta, fondi ka bërë 2-3 vlerësime në vit dhe vlerësimet kanë qenë të hapur për publikun. Unë kujtoj Gjergjin edhe ndoshta Oltin që kemi qenë prezant kur kanë prezantuar edhe në 2010 edhe 2011 raportet e vlerësimit të ekonomisë shqiptare ku në mënyrë shumë kulturuar dhe shumë kujdesshme kanë adresuar mesazhin që nëse borxhi publik kalon 50 deri në 55 ka këto rreziqe për vende ku bën pjesë Shqipëria, Maqedonia, kjo me radhë. Domethënë, ato kanë shkëmbyr mesazhe me pjesën shqiptare, po kështu kanë vepruar edhe në parlament me pushtetin dhe me opozitën njëkohësisht, bile ka pas nismat opozitës asaj kohë që ta vendosin në kushtetut, mos shitin e mëtejshme të borxhit publik etj. Ndërkohë, domethënë, këto kanë evoluar me kohë më mbas, por do të përmendem edhe një gjë tjetër që unë pajtoha me zonën Guxholli se takon nevojës së zgjerimit shpenzimeve publike. Për problemi qëndron me çfarë kosto i merr këto edhe ku i çon, sepse po ti shohësh si ka ardhur rritja ekonomike mbas 2009-s, ka pas dy shtylla që s'mund të ignorohen. Një, marrja e borxheve herëherë shumë të shtrejta dhe destinimi i tyre herëherë dhe në vepra që nuk kanë shërbyer ose shërbejnë për një afat gjatë, por nuk janë imediate në rimkamin e ekonomisë, dhe dyta, tolerimi palishmërive që ka qenë Lazarati apo Lazarati tërë Shqipëria tjera si këto. Tani këto dy burime nuk janë më të tilla. Borxhi ka kap gjithato lek, ikën kap nivele domethënë shqetësuese dhe ekonomia nuk ka fuqiri paguese sepse ka vende që kanë 180% borxhin, por ama janë vende që eksportojnë shumë më tepër nga ç'importojnë e tjerë. Pra me këtë do të them që situata është e tillë. Studimet kanë në lidhje me kufirin e borxhit, nga FMN-ja vet. FMN-ja vet studimet dhe paperat që nxjerr FMN-ja. Për grupe vendesh. Deri ku quajnë borxhin të shëndetshëm? Deri te 60. Për vende të varfra si Shqipëria. Deri te 60. Jo, është kufiri europian, është kufiri. Për vende të varfra si Shqipëria thotë, po shkaloi 40 e gjeton krizë. Jo, ky është kufiri europian. Ka qenë pak në 2010. Ka bërë një studim. FMN-ja fakt. Ka bërë një, ka bërë me vjetra. Më kujtoja që për Europën Lindore kemi qenë bash. Ka qenë për Europën Lindore, Jug Lindore, po duke që Shqipëria ishte vend që me bashkë me Serbinë ishte më të rrezikuar. Është logjika kështu. Pra, e disa e ka Gjermania, e disa e ka. Po janë vende që eksportojnë dhe vende 100 lek. Të duan 99 lek për ngrën buk. Ngelet 1 lek me kursy. Qose e ke borxhin 60 lek, ose 60%, nuk ke se si më e shly. Po. Sepse lekët që ke katura i ke vetëm për buk. Po nëse e ke 1000 lekë dhe duan 500 lekë me jetu shumë mirë, atëherë ke para me shly edhe këtë borxhin e lartë. Japonia e ka 100% prodhimin e brendshëm bruto, por ka prodhimin e brendshëm bruto për 40.000 dollarësh për frymë. Do të thotë, nëse Japonia nesër i mbushet mendja me jetu me gjysmën e parave që ka, e shlyn këtë borxhin e vet publik për 10 vjet.
Kurse ti me, për shkak se je shumë i varfër, të duan 100 vjet me shkry këtë borxhin 60%. Dhe prandaj zgjidhja ishte ke forcimi i sektorit privat, ke incentivat, ke nxitjet. Pompimi parave në ekonomi. E sektorit privat, unë taksash dhe nxitje ekonomie. Prandaj në mënyrë që të mund të arrijë e frenon investimet, domethënë kjo marrveshje, domethënë me FMN-n, fakti që ne duhet të ruajmë sa parametra, frenon investimet e qeverisjes. Jo, është e kundërta. Promovon investimet me logjikë ekonomike. Dhe kjo është ajo që i ka munguar gjithmonë Shqipërisë. Politika zhvilluese i ndihmon apo i... Ta mbaroj. Në ekonomi, po ti jesh ekonomist politikan dhe jo politikan, që të duhet ekonomia për të zbatuar ato që ke nevojë, mendon që investimet duhen hedhur aty ku rigjenerojnë lekë. Pra, investimet kanë një sens logjik, që i hedh në ekonomi për të ndihmuar dhe të marrësh mbrapsht para më shumë sa ke hedhur. Deri më sot nuk janë parë kështu. Investimet janë parë si dividend elektoral. Hidheshin për të marrë vota, quheshin prioritet, mbuloheshin me atë petku në prioritet elektoral dhe asnjëherë nuk është bërë analizë se këto investime sa para i kanë sjellë ekonomisë shqiptare. Dhe kjo është ajo që e ka zhytur Shqipërinë në sensin e zhvillimit ekonomik dhe e ka rritur borxhin. Domethënë gjithçka, çdo keq menaxhim i ekonomisë të një shteti shkon në fund fare tek ai borxhi. Do si një familje që jeton përtej mundësive dhe çdo gjë që bëj, çdo budallik që mund të bëj, çdo mendim pa vend, çdo gabim shkollimit të fëmijët, çdo mënyrë se si investon keq në shtëpi, fund fare ka një borxh ku ka ku të marrë. Kjo ka ndodhur dhe me shtetin shqiptar. Gjithë këto investime nuk kanë qenë për të dhënë më shumë në ekonomi, kanë qenë për të marrë vota. Dhe kjo ndryshon dhe FMN-ja e pranishme në Shqipëri bën që shteti të jetë më i besueshëm, shteti të jetë më i sinqert me taksa paguesit dhe me aktorët ndërkombëtar se ku i çon paratë, sepse ka një mjek, mos themi doktor, ka një mjek brenda në shtëpi që ruan. Edhe doktorin doni ndaj mirëni. Vetëm një problem. Prita radhën edhe ta mbaroi pastaj. Jo, ishte batut më këtë. Sepse më vjen keq që rinia e PD-s, sot ke qenë më i urtë se zakonisht. Rinia e PD-s, urtë jam gjithmonë se kam logjikën. Rinia e PD-s, rigjenerimi i PD-s që shohim sot, nuk ka gjetur akoma një metodë, metodologji apo strategji se si të thotë të paktën që e humbë mandatin dhe kishte drejt shoqëria shqiptare që nuk na la më në qeveri. Se kujton se s'ka bërë asnjë gabim dhe i rrëshkiti pak këmba prej krizës. Ndërkohë që nuk është u realiteti, të paktën qytetarë shqiptarë vendosën që këto 8 vjet që kishte mandatin, bëri ç'kishte për të bërë dhe sot një e re e PD-s, domethënë një format i ri me këto koordinatorë, me sekretarët, prishat të paktën të dilnin një javë apo dy javë. Koordinatorin më sharmante të nuk e kam me koordinatorin. E kemi këtu. Mendimi im personal. Është shumë energjike. Jo, e njoh, ta garantoj. Si ke njoh, po kemi këtu. Ata nuk kanë gjetur një strategji që të paktën të thonë, po, do bëjmë një ndërprerje me të kaluarën, kemi bërë gabimet tona, kjo që derexhesi e lam na takon neve, por nga ky moment do të shikojmë me ftohtësi dhe me logjikë ekonomike të mirat gabimet apo rrugën se si po ecën qeveria shqiptare sot. Kaq që ju e lam, vendin këta se pyeta Zoe Guxholli tha jo, ta kemi lënë. Jo, për mendimin tim nuk është se e lan këta, nuk e kam me këta ose të gjithë shqiptarin. Unë nuk dyshoj, më fal. Jo, e dia tha. Nuk dyshoj në dashurinë që ka çdo shqiptar për vendin e vet. Dhe as PD-ja as PS-ja nuk ka monopolin e saj do më shumë Shqipërinë. Dhe nuk e shikoj si sinistër apo si djallëzore një qeveri që e ka dashur ta lërë keq. Puna është që a ka dashur, a ka ditur të bëjë ato që duhet për ekonominë rradh të parë, se ekonomia sido që problem permanent i politikës shqiptare. Po. Ekonomia si graviteti ndodh. Si thotë që ajo kënga Radiohead, graviteti gjithmonë fiton. Fiton, po. E kështu është ekonomia. Domethënë ti mund të abuzosh vite dhe të marrësh borxhe, në fund fare do dalin lakra. E sapit do dalin. E sapit do dalin dhe më fal. Duhet të kemi publicitet. Jo, do ta mbaroj. Domethënë rradh të parë është kjo që sa dita bësh dhe dyta është. A ke atë burrërinë apo atë që duhet të ketë çdo lider që në një moment ta marrë shoqërinë, të heci pak më përpara se shoqëria që po drejton, dhe ti thotë se shikoj se do bëjmë një rrugë të vështirë dhe do kalojmë dhe detin për të vajtur të toka premtuar, po kemi për të lodhur pak dhe do duhet të vëmë në vit sa gjëra që nuk shkojnë kështu, sepse ne ndoshta i kemi imponuar dhe vetë politikës, si në kone diktaturës që sa gjëra duhet i kemi falas, sa gjëra i presim nga qeveria,
Dhe këtë moment duhet që të kishte një prerje një herë mirë. Dhe ti thua, shiko, do bëjmë ta reforma. Kan dhimbje, po këto duhen bërë, se ndryshe nuk rritemi dot. Pra reformat janë kërkojnë dhimbje, po ajo që do mbani vesh pas publicitetit është që mbas dhimbjes do vi, domethënë do vi ajo drita në fund të do vi shërimi, drita në fund tunelit, nuk e di pse edhe zoti Rama ka filluar flet me gjuhë doktorësh, po ndoshta është mirë kur flasim me gjuhën e doktorëve. Dy gjëra janë sigurta. Ekonomia është jetike në shoqërinë sotme dhe e dyta keni bërë gjatë ditës, natën e kaloni këtu me mua në Oktapod. Publicitet rikthehemi pas pak, mos u largoni nga ekrani Vision Plusit se s'do merrni vesh shumë gjëra që janë të rëndësishme për jetën tuaj.